Takimi i paralajmëruar për të shtunën në shtëpinë e barë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk do të mbahet. Planeve u dha fund prokuroria posaçme me Selina Hag me publikimin e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Kryeministri i Kosovës Abdullah Huti tha tani në Bruksel se për shkak të këtyre zhvillimeve do të kthehet në shtëpi për të përballur me situatën e krijuar. Unë në konsultim me ambasadorin Grenell i kam propozuar që ta shtyjmë këtë takim për një ditë tjetër për shkak të zhvillimeve që kanë ndodhur ditën e djeshme. Të mërkurën presidenti Kosovës Hashim Thaçi që ishte rrugës për në shtetë dhe bashkuar anulloi pjesëmarrjen pas publikimit të njoftimit të prokurorisë. Deri në kohën e përgatitjes së këtij materiali nuk ka pasur ndonjë koment të presidentit Thaçi, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Kadri Veseli të mërkurën mbrëmë e cilësoi veprimin e prokurorisë të pashembullt dhe përpjekje për rishkrim të historisë. Një tjetër shqetësim është dyshimi i bazuar se motivet e vërteta të këtij prokurori janë krejtësisht politike. Duke pasur parasysh kohën dhe rrethanat, pak ditë para takimit në shtëpinë e bardhë, me të drejtë janë ngritur dyshime se kjo është rastësi. Institucione e parti politike reaguan gjërësirë ndër njoftimin, ndërsa reagimi pati dhe ndër qytetarët anketuar nga zëri Amerikës. Më mirë që ajtë të paracitën gjest e të vërtetën atë të vërtetën, o fjalla për diçka që nuk ka kryje, apo diçka që ka kryje. Nuk është punë hiç mirë, inshallah nuk bëhet luftë. E bëhet paqe mirë, se këto e ka kurdis dikush. Jo vetëm kundër Thaçit, po shumë keq se UÇK-ja po bën viktim, a kurse agresori po bëhet pasur. Do thotë shumë keq. Më gjyku vetëm popullit shqiptar kur këtë bëhet në kohë. Është një padrejtësi e madhe që po i bëhet Kosovës dhe popullit të saj. Pastaj momenti aktual kur pritej që të zgjidhet një problem madhor mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë, kjo është një indikacion që na shtyn të mendojmë se vërtet nuk ka drejtësi dhe se sikur nuk po doën stabilizojnë këtë problem ballkanik, them ashtu. Analistët në Kosovë vlerësojnë se situata krijuar pas publikimit të akuzave është ndër më të vështirat që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Për Naim Rashitin nga grupi ballkanik për hartimin e politikave, shpallja e këtyre akuzave lidhet drejt për drejt me planet për takimin e së shtunës në shtëpinë e bardhë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e ambasadorit amerikan Richard Grenell. Po, absolutisht, është ka kohë që Kosova është bërë peng i një konflikti të vendeve të BE-s ose aktorëve të BE-s me Shqipërinë dhe dikush e përdori këtë për një moment caktuar, jo për ta sulmu Kosovën domosdosh, sa e lënda e akt akuza ka qenë në proces, kështu që ajo do të kishte ardhur pas disa muaje, po kryesisht për të atakuar me Shqipërinë. Dhe Kosova dhe njëherë u përdor si levë për këtë konflikt mes njëri tjetrit. Analisti i Institutit Kërkimor për Çështje Evropiane dhe të Zhvillimit Labinot Grajçevci, instituti i cilit ka nxjerrë edhe disa studime për përmbylljen e procesit bisedimeve Kosovë-Serbi, thotë se veprimi i prokurorisë duket më shumë ndërhyrje politike sesa çështje e drejtësisë. Për momentumin do të thotë në cilin është publikuar kjo kumtet apo kjo deklaratë është një momentum delikat politik, dhe këtu do të thotë kjo më shumë ngjan në një farë lloj betaje ndërmjet aktorëve ndërkombëtar, do të thotë sa i përket procesit të dialogut Kosovë-Serbisë, sa do të thotë një procesi të vërtet gjyqësore, juridik, i cili mund të fillonte do të thotë ndaj personave të cilët përmenden në atë kumtes, më shumë politike se sa e aspektit juridik. Analistët parashojnë dëmet të mëdha për Kosovën me situatën e krijuar. Ndër çështjet që mbeten të hapura është edhe ajo se cilat do të jenë zhvillimet e brendshme politike në Kosovë pas publikimit të akuzave që duhet të konfirmohen apo të hidhen poshtë brenda 6 muajsh që nga ngritja e tyre me 24 prill të këtij viti. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.